Suksesi arritur në regjistrimin e refugjatëve kosovar nga UNHCR ka nxitur qeverin shqiptare që me të njëjtat pajisje kompjuterike të planifikojë regjistrimin e përgjithshëm të popullsisë, hartimin e listave të votuesve dhe pajisjen me karta identiteti. Ky projekt do t'i paraprisë zgjedhjeve lokale të vitit 2000 dhe për realizimin e tij duhen rreth 7 milion dollar. Për të shmangur manipulimet dhe për arsye sigurie, letër njoftimit do të zëvendësohen me karta identiteti.